Edhe Spaku shikon edhe pak këtë aspektin politik, siç e the ti, sepse pavarësisht se drejtësia është verbre, nuk shikon e ka të peshoren, po mundesh që të shkatrosh gjithë sistemin drejtues të njësi vendore, lak qoftë të pushtetit ekzekutiv, sepse kështu po shkon ky muhabet. Dera ti e bëj ka debat. Ore mos e lot me Spaku kaq shumë por. Jo, realisht ka ta kam shkruar një kemi të biseduar para një viti më duket për një institucion që njerëz nuk ja dinë emrin. Do të thoj që sot s'ken krimi feston një vjetorin. Okej, japi pas kemi me. Quhet ILDKPI. Po Inspektorati i Lartë Deklarimin të Pasurisë dhe Konfliktit të Interesit. Po. Tani, po të jetë ky institucion ashtu si kundër e ka parashikuar ligji, nuk e nevojë për SPAK më burr. Ose më mirë nuk e nevojë fare për BKH. Sepse ta tha prokurori pak më parë, o zotëri, këta kur vjedhin këto lekët nuk do i fuzin në sënduk o burr. Do mundohen domethënë të gjejnë një mënyrë se si ti rregullojnë. Po e zem se i gjeten i rregulluan. Por është e thjesht fare më. Ora si është e mundur që ti Belida Balluku në vitin 2013 ke deklaruar që ti ke 90 milion lek në bank. Okej. Dhe në vitin 2023 ti deklaron 2.2 milion euro në bank. Shifra reale këto? Po ma, lexoje. Deklarimin e pasurisë që bën gjithë zyrtarët. Për sa vite? 2013, 2023, 10 vjet. Tani rroga sa është? Ke hëngur a ke pi? Qa ke pasur? Dhe mas justifiko këtë. Kaq më, mos u merr fare me asnjë lloj historie tjetër. Ose po marr X kryetar bashkie. Kryetari i bashkisë ka 2.5 milion lek rrogën në muaj. Me këto rroga tani, se me ato rroga më parë që dhe më ulën. 900.000 lek ka pasi 1.100.000. Pra, me këto rroga tani ka 2 milionë gjysmë lek në muaj. Po, i thon 25 milion lek, 30 milion lek në vit. 30 milion lek në vit. Po. Ti shkon ja kontrollon se ai do bën deklarimin e pasurisë. Nuk mund gënjej aty se ti si inspektoriat ke drejt që të futesh në gjitha llogaritë të kërkosh informacion të bankat. Okej? Standardi i ETS-s rreth 600.000 lekë në muaj ta marrim pas zikun në ato që jep. Po jo mos po merrem me fare me to, mo ka s'ka hëngër fare valla. Je vesh? I çik naf makinës. Jo, sa të kanë shtetit, e kanë shtetit. A, ore mjafton. Ne falim bilesa. Mjafton kaq mo. Më mjafton kaq. Dhe çdo zyrtar, kryetar bashkie, ministër, zëvendës ministër, drejtor, përgjegjës janë të detyruar që çdo vit deri në mars të bëjnë deklarimin e pasurisë. Sa të është tuar ty ose paksuar pasuria gjatë kësaj periudhe kohore një vjeçare. Tani më tregoti mua sa herë ky inspektoriati ka shkuar dhe i ka thënë Andi Borën duhet unë i gjej 1 2 3 4 5 6 gjëra, ky duhet shkoj direkt për fshehje pasurie, se kjo është fshehje pasurie vëlla. Pastrimi i veprës penale, fshehje pasurie. Ja, nuk ke nevojë për BKH. As për SPAK, as për gjë. 2, një fag tjetër që e kemi neve në strukturën tonë, janë këto drejtoritë e auditit. Pra ta që se din, çdo ministri apo çdo bashki ka një audit të brendshëm quhet ai. Audit i brendshëm. Pra, nuk mjaftohet një lloj kontrolli brendshëm. Kontrolli i lartë i shtetit që vjen e bën kontrollin, po auditi i brendshëm. Auditi i brendshëm presupozohet që është prokurori ose polici i institucionit, në sensin që ai kontrollon se çfarë bën drejtori i financës, çfarë bën drejtori i urbanistikës, çfarë bën, ke parasysh edhe kur shikon abuzim. Po që mos shkelet barazis në për tendera, po kur shikon abuzim, do duhet që këtë t'ja transmetoj titullarit, në rastin konkret kryetarit bashkisë, dhe kryetari bashkisë pastaj institucionet e tjera prokurorisë sipas rast pas rasti. Nuk ka ndodhur një herë të vetme, unë nuk mbaj mend. Në 30 e kusur vite të këtij pushteti dhe atij pushteti, që një drejtues, një auditues të ketë shuar, domethënë ti me mua rri hapi gjithë ditën se jemi në një njëjtin bashkineve ose në një institucion dhe unë ty të kem çuar aty për abuzim në edhe nuk ka për të ndodhur. Ja, pa pyetja është pse i mbajmë neve këtë kontingjent të madh njerëz? Çfarë punë bëjnë këta? Se këta marrin rroga o mik. Nuk qenë të shketje. Po ta bëj inteligjencë artificiale tani me çdo. Po mja ty jemi rregull. Jo, ti si është ideja se unë nuk do doja domethënë dhe edhe po kam përshtypjen
Dhe një lajm doli që verioni saj parkon benzin, e kupton, nga një aktor që me një X rrok të ndeshkon parkon benzin me Po pra tani çfarë po lodhës tani? Na vjen keq. Jo pa qëllim se po vazhdojmë kot tani. Jo pa qëllim në Itali për shembull ku gjithmonë Casa Nostra dhe mafia italiane ka qenë nga më të dëgjuar, se mos kujtoj se ata kanë miliarda lekë. Po pse shikon bossët ti gjithmonë me Fiat 500 atje? Sepse i ndalon polici i bashkiak, jo i rrugori, ai bashkiaku i ndalon dhe thotë valla, kush tu kalojmë me makina 200.000 euro, valla se ndalon njëri jo punë. Me qartë. Dhe unë një mesazh dua ta jap një mesazh sepse shiko çfarë ndodh. Këtu janë poste, një kryetar bashkie është një zgjedhur vendor, që do të thotë ka zgjedhur populli, kanë zgjedhur qytetarët, i kanë dhënë mirëbesimin, vot besimin për të drejtuar, administruar qytetin e tyre dhe që presin që nga ky individ të marrin më të mirën e mundshme gjatë një 4 vjeçari. Dhe logjikisht, unë jam i bindur që këtu ne të gjithë kemi konceptin, po lëre të vjedhi pak. Jo. Ky njeri që merr këtë post do duhet shkojë ta kryej këtë shërbim me X rrog. 2.5 milion avokat, 2.5 milion, 1 milion sa që kanë pasur, 1 milion. Zotëri ke zgjedhur të drejtosh të qytet me këtë rrogë ke marrë, më tepër si mision, ndoshta për të mbajtur mend si një qytetar nderi i qytetit që ti drejton. Dhe jo të përfundoni, siç ka përfunduar një pjesë e mirë e kryetarëve të bashkisë, me lloj skandalesh e me lloj korrupsionesh, duke pasur qëllim kryesor vjedhjen e parave. Shkeljen e barazisë në përtendrave. Do japin filanin se shmiku jon, nuk do japin fistekut se nuk e duam atë, nuk e ndan gjën, ja. Kjo punë nuk mund të shkojë kështu. Dhe un jam besim plot që në një formë apo në një tjetër, SPAK, Byro Kombëtare e Hetimit dhe të tjera institucione ligjzbatuese në vendin tonë do duhet të jetojnë këto raste. Sepse realisht kur bëhet fjalë për vjedhjen e xhepave të qytetarëve shqiptar, asgjë nuk do duhet falet. Nëse janë për burg, le të shkojnë në burg. Qofshin gra apo burra që drejtojnë këto bashki, dhe kur them për bashkit për të gjitha institucionet e tjera ku ka parat qytetarëve shqiptar dhe që vidhen në këtë lloj mënyrash, qofshin edhe 100.000 lekë të vjetra. Edhe 100.000 lekë të vjetra nuk do duhet t'ia falim, janë djersa e qytetarëve të varfër shqiptar që i kanë derdhur në një formë apo në një tjetër në për bashkitë dhe institucione të ndryshme të vendit tonë. Ky është mesazhi që unë kisha. Mirë, ne ndalemi tek çështja tjetër, do flasim për masat e sigurisë që vendosen le të themi nga diskutimet që unë kanë kuptuar në sken krimi për gjatë një viti, vendosen ndoshta edhe pa kriter. Regjia, lutem siglën. Pra, vendosja ndoshta pa kriter dhe pa një lloj kufiri të qartë të masave të sigurisë. Tani Beko, kemi diskutuar shpesh me ju, me të tjerë kolegë tuaj dhe kolegë të mit që vendoset masa sigurisë arrest me burg, po duket sikur kjo arrest me burg, domethënë po i bën këto burgje të përcasin. Diskutimi i vjetër ky që vazhdimisht diskutohet, pse caktohen se po vazhdoj po flasun. Po është bërë debate, analiza, pse caktohen, duhet caktohen dhe prap caktohen dhe më shumë caktohen. Pra na dëgjojnë edhe caktohen shumë. Pra ka vazhdimisht konferenca që bëhen. Po. Këtë dokumentuara që s'duhet, të gjithë flasin, të gjithë diskutojnë pse arrest në burg jo nuk është nevojshëm, sepse është një diskutim shumë i gjatë, e thashun çfarë masat e sigurimit, dhe fakt kryesisht është një qëndrim subjektiv. Është një qëndrim subjektiv për shumë arsye i kërkuesit dhe i vendimarrësit mbi nevojën e masave të sigurimit. Dhe pse s'duhet të jetë për shembull detyrim paraqitje ose arrest në shtëpi, po duhet të jetë patjetër arrest në burg. Nuk ka një shpjegim. Kjo diskutohet mes juristëve. Pse? Përjashto rastet e rënda. Kur thua nuk ka një shpjegim, kjo është edhe një lloj është subjektive po them. Edhe jashtë shtetit. Po jashtë për shembull çfarë ndodh? Këtu një person akuzohet për vrasje. Po. Kupton? Edhe nuk kuptohet që ky njeri duhet mas sigurisht me arrest në burg. Jashtë persona që akuzohen për vrasje, jo të gjithë, dhe që nuk janë të dënuar, pra kanë disa rrethana, lihen të lirë si standardi. Hetimi kur nuk cënojnë prova. Po edhe kur, sepse edhe ky cënimi i provave ka një analizë shumë të gjatë. Çdo më thon cënimi i provave. Si mund të cënojë provat ai kur është në burg? E kemi edhe helmimi i provave, termi i ri. Ky helmimi i provave, term intelektual, niveli më të lartë, por ligji e ka prishje provave. Po. Se ti helmosh tani. Po, është formulim akademikësh, shqiptar, me doktoratura që i gjen në internet. Ata të kodit penal, okay. Të gjitha kodeve.
ne t'i referojmë në mënyrë se Masat e sigurisë. Po. Tani, pse duhet të jetë arrest në shtëpi dhe pse detyrë paraqitje? Gjithse kush jep një argument, asnjë argument nuk të bindë. Por frymëzimi është ky me praktikën. Burg për vrasje. Edhe burg caktohet, kurse jashtë jo, bën hetimin, si do të elmosh ti provat? Për shembull, janë për të marrë disa prova, akte ekspertimi. E qartë. Pse ky që është ta zëm për shembull në burg nuk mund të ndikojë? Ndikon, se ka njerëz të ndryshëm që ja aktivizon. Edhe ky është argumenti i gjykatës që shiko, po ta nxjerrësh ti prish provat. Pse më njerëz të që janë jashtë mund të prishin provat? Ne kemi raste plot që i kanë prishur provat dhe i kanë çuar në gjyq tani që kanë qenë persona me funksione. Kupton? Pra, që kanë qenë të jashtëm pa lidhje fare me personin e arrestuar ose të dyshuar. Pra, ky është diskutim shumë i vjetër. Kështu që diskutimi ekonomik. Mendoj edhe kosto është diku tek 50-60 euro në ditë për një person. Para burgosurin, nuk e di, mos shko dhe më shumë. Po kaq, po tani nuk është në ekonomike. ato. A mund ta marrim në diskutim tani këtu themi qore, përse do duhet i fusin të gjithë në burg? Kur kostoja, unë këtë njeriu mund ta mbaj ku diun 6 muaj jashtë. Ta them unë sepse masa e sigurimit arrest në burg, në atë kuptimin tim, është masa e vetme që e mbron prokurorin dhe gjyqtarin nga çdo pasojë që mund të ketë nesër. Kjo është arsyeja thonë. Asnjë arsye tjetër nuk ka. E kundërta është problematik. Ka patur raste që gjyqtarët, prokurorët janë treguar human, për shumë arsye kanë nxjerrë jetën në masë sigurimi të butë dhe ka bërë pa bërën, se po flas me këtë gjuhë. E qartë. Dhe si thot ai, për hir të dikujt, të digjet shumë kush. Për shembull, ne kemi dhunë në familje. Që është një fenomen shumë i përhapur. Që e kisha pyet. E kisha pyet direkt, domethënë rastet kur ka pretendim për dhunë familje. Ka paragraf 1 2 3 4. Po. Kur është e thjeshtë themi kështu të not, pastaj kur kur bëhet në sy të fëmijëve, tani kjo lidhet pak edhe me kulturën, me mentalitetin, me natyrën, me situatat. Kryesisht ata që vinë në dyert e drejtësisë janë njerëzit më të varfër të shoqërisë. Më të varfër tek absolutisht. Nuk ka asnjë rasti me njerëz që kanë mundësi ekonomike ose të pasur që të vinë për këtilla vepra penale. Pse nuk zunojnë ta, nuk rafin ta ose nuk rifen. Patjetër që po. Por janë problemet ekonomike të cilat bëhen shumë të forta dhe të shpeshta. Tani çfarë bën gjykata? Në shumicën e rasteve, sidomos kur janë burrë dhe grua, edhe burri është dhunuesi, sepse kështu del, pavarësisht se ka një diskutim të gjatë pse nis dhuna, si nis dhuna, sa bindse është ajo, shumë herë kanë dalë që gratë jo se jam me një krah, po me qenë se burrat po dënohen më shumë për këtë. Pra vërtetohet që kanë fabrikuar provat. Është dokumentuar. Pra kanë gënjur që ta themi. Kanë gënjur. Gjykata vendos arrest në burg. Ndërkohë, hyn fëmijët, hyn arsyet ekonomike. Po edhe groja pendohet se shikon marrë thotë më futë një shpullë ose 2 shpulla burri, pjesë e kulturës ka qenë tash edhe i kanë çolluar. Kanë ndodhur, po. Po kanë ndodhur. Ka gjë shumë e rëndë, por ka ndodhur, po. Dhe a justifikon burgun se pastaj burgu e ngarkon këto grua me detyrim para opinionit, me detyrim para familjarëve të vet, para familjarëve të atij, po para fëmijëve, por aty në burg do të çojë buk. Pra është një kompleksitet. Kërkon që ai të dalin nga burgu, bëjnë deklaratë pajtimi, nuk e pranojnë. Nuk e pranojnë? Jo. Kemi patur raste që me prokurorë të papërgjegjshëm, më kupton, që nuk i merren në konsiderat të rrethanat të nuk ka një parashikim ligjore që apo s'ka. Patjetër që ka bazë ligjore, sepse është ajo mungesa e rrezikut të përsëritjes së veprës penale, zbutja e nevojave të sigurimit, më kupton, vetë viktima e ka falur, është një diçka që trajtohet edhe si personal. Flas kur është një situatë e tillë, nuk mund të thosh ti që s'ta marr për bazë. Po pse në ca raste ti merr për bazë kur njerëzit falen? Dhe tu në të deklaratën nëse dej për një mas dënimi ose për një mas sigurimi, dhe në ca të tjera disa jo. Prandaj mendoj që masat e sigurimit, organi procedurës duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Ne kemi patur raste që kanë vdekur njerëz në burg që të sëmurët nuk kanë patur përgjegjësi ata të cilët i kanë lënë megjithëse kanë qenë kërkesa për të ndryshuar masën e sigurimit. Kishte një zonjë mos gabohem? Sfundmi? Po një zonjë ishte edhe e re në moshë ajo. 32 vjeç. Po, e re në moshë. Është të mërshme. Faleminderit Bejko. Të marrë mendime edhe Nardit për këtë. Avokat Leonard Karaj, tani më thuaj, ç'po ndodh që vetëm burg. Është problemi i gjykatës. Nuk dua të shfaqsoj këtu prokurorin,
Por prokuroria në fund ditës atë punë ka, kërkoj burg. Drejtësinë e jep gjykata. Ligji procedurial penal dhe civil, por procedurial penal më së shumti, është bërë për t'ju ofruar mbështetje qytetarit, jo për t'i lehtësuar punën prokurorit apo gjyqtarit. Qoftë na vendosin e afateve timore, qoftë na vendosin e afateve të paraburgimit, në të gjitha mënyrat. Pra, është qasja pozitiviste sa do vepër penale të ketë kryer qytetari. Po jo për t'i lehtësuar punën në prokurorit apo. Plasëm e në Hamburg aty ja kemi aty neve atë një. Pastaj ne ndodhi ç'a ndodhim. Sepse krijohet e perceptimi popullor, për shembull, para një muaji ishte ajo vrasja që ndodhi në Shkodër. Po. Debati dhe isha këtu te këty. Debati që ndodhi direkt pas vrasjes ishte ky kishte qenë i dënuar dhe kishte dalë me lirim me kusht përpara 6-7 muajsh. Po. Ky ishte gjë e parë që u hodhën. Pra. Jes një budalla, një gur lumë dhe mblidhen gjithë budallet e tjerë. Po ishte në burg nuk do kishte kryer. Po pra. Idiotizëm total. Idiotizëm, maskarallëk i them unë. Ti ai them, një njeri kur do të dalë nga burgu, do dalë nga burgu zotëri nderuar. Ai mund ta bëj veprën penale edhe pas 2 vitësh dhe pas 1 vitin që se ka ndërmend. Çfarë do të thënë kjo histori? Që po ndendin në Hamburg s'bën. Po ai Sokolmjaca e bëri vrasin në burg. Ç'a i bie kësaj atani? Se po e marr për fenomen nuk këtë histori. Jo, është për fenomen, patjetër. Pra, problemi është gjykata, që bëhet noter i prokurorit dhe nuk lodhet shumë as të bëj arsyetime vendimit. Kur prokurori kërkon arrest në burg dhe ata të japin për shembull detyrim paraqitje. Se të lodhet gjyqtari që të shkruaj ta arsyetoj faktin sepse ka hedhur poshtë mendimin e prokurorit? Ato thot prokurori po, atë e shkruajnë. Apo si kanë bërë dhe këto arsyetimet dhe vendimet dhe tani që fillojnë çaf. Si lexojnë as ata vet nuk i lexojnë. As ata vet. Shikoj vetë pjesën e fundit që i shkruan ai gjatë. Po kanë kopi 5 mandë, mos na çuditet tani. Një lloj është, po ti shikosh një lloj gatshme. Bam, ve aty, shnetet mira, as tan vet nuk e di se çfarë bën. Për të ardhur te pika që diskutuat, dhunës familje apo lëshimin dhe urdhave të mbrojtjeve. Po, ne kemi qenë një shoqëri maskiliste. Dikur. Më vjen keq, po kohët e fundit, po më duket sikur edhe mashkullin po i biem shumë në qafë. Shumë. Unë nuk heq presja e pik nga njerëz të cilët vërtet janë bizoshinj, alkolist, po. Njerëz të dhunshëm, të droguar. Po ka me qindra raste që më kanë rënë në dorë, ku femra, si puna e asaj shprehje se fut dreqin shishe, gratë dhe vajzat për të qenë korrekt me audiencën, që gratë dhe vajzat si duhesh ti quhet. Se ne e kërkojnë kam përshtypjen. Okej. Gratë dhe vajzat. Flasim lishe, më fal, nuk ka gjë femra ta kolegu. Gratë dhe vajzat. Jo, e di pse ata bëjnë një lloj, kemi dhe një shabllone këtu që duhet ta djegim, kemi një manual. Po mos na lodh me amën tani këtë tani atë muhabet se ne ta. Jo. Nuk kam kuptimin pas djeme, por pyetëm mas jo, më fal, se jam zakonisht me kolegun. Burrat djem dhe burra nuk thotë. Po jo, mo tani un po them një herë. Qartë vazhdo avokat, vazhdo. Për gjëra reale, po. Po ado reale tim. Rast konkret një rast dhunë tani. Ç'është tani? Jo, tani e kanë në dorë. Po. Në rast dhunë familje. E ka denoncuar bashortja, gruaja për dhunë. Kishte qenë i pirë. Po, okay. Rregull, okay, dhunë familje, i pirë e shkon dhe e denoncon. Ditën tjetër kthehet dhe thotë, shikotat, më duket se ja kanë fut kot. Se kuptoi mënyrën, fund ditës ta, gruaja. Po. Hallet e familjes time i zgjedhet. Se dje isha me i burr pianist, sot ngira pa burr fare. Me 3 fëmijë. Në rregull, ky shkoi, është në burg ai. Kërkon sigurimi tjetër për ta nxjerrë domethënë detyrim paraqitjes, jep njëri, futja kot. Lëshoj deklaratë notariale. Ju lut gjykatës. I kërkoj ndjes prokurorit, i kërkoj ndjes policisë. Kam bërë gabim që e kam denoncuar dhe kishte të domethënë ju të imponuar. Është e ndjente. Po e ndjema sepse po thoshte, o zotëri, un po e mbaj në burg këtë më. Po. E hoqja nga puna, se të paktën sillte të ardhurar ekonomike. Tani po i çoj te bugatia. Fëmijët ma kërkojnë se ka 3 fëmijë të vegjël më zotëri. Të mitur. Dhe prokurori, mos ja them dhe emrin këtu, se pastaj këtyre u bën edhe Kurishan u bë reklam. Kam penguar? Jo, edhe Kurishan prandaj s'dua të bëj. Edhe Kurishan i bën reklam, nuk pranon asgjë. I them unë, ore zotëri. Ja kush deklarata më. Pyete vet. Jo, thos s'ma lejon ligji procedurial mua. Kës të lejon më zotëri nderuar? Po kjo është deklaratë notariale. Merre pyete. Duhet ta pyesë.
Merre pyete. Një prokurore kisha unë këshu? Më falë, në preva. Kisha unë një rast tillë. Çifti i ri, ai djali në moshën 21 vjeç, që kap kodi penal i drejtësisë për të ngjitur, kishte futur një shpëku asaj për arsye xhelozie. Edhe kështu, ishte penduar ajo se donte çështje të rish, pak a shumë një moshë.